Ky sulm i Izraelit dhe tani kundërpërgjigja dhe kundërpërgjigja ndaj kundërpërgjigjes. Shiko, nuk është një rastësi, nuk është një rrufe në qiell të hapur. Konflikti ka qenë gjithmonë prapa perdes. Aty ka qenë. Lufta për dominancë ka qenë shumë e madhe. Irani ka udhëhequr gjithë atë aksin e djallit që përmendi presidenti Bush, në qoftë se ju kujtohet. Po, shumë e bukur. Aksi i djallit ishte Rusi? Ishte Irani, Iraku, Siria, atëherë edhe Kina, sigurisht, edhe Kina. Dhe Irani është nga ato shtete që ka udhëhequr gjithmonë në propagandë, në aksione ushtarake, në përgatitje, koalicioni, nëse mund ta konsiderojmë këtu, koalicioni e gjithë grupeve ose shteteve anti-izraelite, me idenë që Izraeli duhet të zhduket nga Lindja e Mesme, pra të zhbëhet. Të zhbëhet si shtet. Të zhbëhet si shtet, sepse gjithmonë është parë si kërcënim për gjitha vendet që rrethojnë Izraelin. Dhe Irani me programet e mbushjes bërthamore, me të gjitha lëvizjet subversive, me luftën ekonomike sigurisht, në të gjitha rastet është përpjekur që ta shmang Izraelin dhe ta bëjë një shtet të parëndësishëm dhe në fakt edhe më përpara ka patur rivalitete midis Iranit edhe Izraelit. Madje ftoj për të lexuar disa dokumenta ose botime që tregojnë se kur Irani është afruar në një aleancë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraeli nuk e ka parë me simpati këtë gjë dhe ka patur gjithmonë në prapavi gjithmonë një rivalitet për miqësinë amerikane. Pyetje, Çeku, kur ishte në kulmin e luftës në rripin e Gazës, i këputi dhe një sulm Iranit. Ore, nuk po i dilte Izraelit kjo? Ky konflikt? Kjo është një pyetje djallëzore, a? Po, jo, është shumë miqësore, sepse realitetet flasin vetë. Kemi sulmin shumë preciz që bëri presidenti Trump kundër gjeneralit të madh Suleiman në Iran dhe pastaj kemi në vijueshmëri disa aksione të Mossadit dhe organeve të sigurisë Izraelit me precizione të larta, ju kujtohet ato me beeper, me apo sulme të tjera, pra nuk është se kanë munguar edhe më përpara këto paralajmërime. Po ka qenë fragmentale. Po ka qenë fragmentale dhe kanë qenë paralajmëruese, sepse Irani tentonte që të në grupet në gjirin e Hormuzit edhe në vendet të tjera është përpjekur që të jo thjesht të financojë këto grupe, por të ndërtojë teknologjinë ushtarake anti-amerikane, anti-izraelite në këto grupe. Për shembull, grupi Houthi, që janë këto që merrin peng anijet, të gjitha këto nuk ishin. Po, nuk ishin vetëm thjesht më eksportimet e armatimeve, por ata kishin përgatitur qendrat e tyre në këto vende dhe përgatisin që të kishte një sulm frontal kundër Izraelit. Pra, me gjithë skepticizmin apo me gjithë kritikat që mund të jenë për disa qasje të kryeministrit Netanyahu, në thelb Izraeli është në një përpjekje mbijetesë, të themi, sepse të gjitha përpjekjet kanë qenë bërë që Izraeli të zhbëhet edhe përpjekjet e Iranit. Përpjekjet dhe jo vetëm të Iranit. Jo vetëm të Iranit, tani duhet të jemi realist. Në Lindjen e Mesme në tërësi ka një propagandë antisemite dhe ka edhe aksione sigurisht antisemite, po Izraeli për shkak të teknologjisë së lartë, për shkak të mbështetjes amerikane edhe të mbështetjes së botës perëndimore, ka mundur të mbijetojë dhe të qëndrojë. Ndoshta ky konflikt mund të ishte trajtuar një mënyrë tjetër, por gjithsesi do vinim tek një përplasje Iran-Izrael. Mjafton të shohim kronikat e mëparshme, analizat që janë bërë më përpara, të gjithë e kanë anatemuar dhe e kanë paralajmëruar si një rrezik të përplasjes Iran-Izrael. Dhe jemi sot këtu ku jemi, që jemi në një konfrontim ushtarak dhe në të gjitha frontet mes Iranit dhe Izraelit. Tani, do të pyes përsëri për Iranin dhe Izraelin, por konflikt Iran-Izrael, konflikt Izrael Rripi Gazës, konflikt Ukrainë me Rusi, konflikt para konflikt Dhe presidenti Trump e tha që kam shuar tha një konflikt mes Kosovës edhe Serbisë. Jemi në prag të luftës tretë botërore, Çeku? Shiko, mos presim se do të ketë një luftë të tretë, siç ishte lufta e dytë botërore frontale. Pra lufta, lufta që po përjetojmë sot është ajo që pak a shumë Huntington e ka parashikuar dhe ka par... në, në përplasjen e civilizimeve. Nëse do ishim të vëmendshëm, aty ka shumë gjëra të cilat sot i shohim të realizuara. Do të thënë je duke thënë që profesori i Harvardit e parashikoi dhe doli. Jo vetëm ai, po ka edhe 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 vetë organet të tjera të sigurisë amerikane edhe europiane, edhe NATO vetë ka parashikuar që do ketë vatra të tilla konfliktesh. Ti je duke thënë që do mbeten vetëm vatra? Vatra. Në tërësi, Nuk do ketë luftë të tretë botërore. Në tërësi do të jenë vatra dhe po, po ta vini re, të gjitha sulmet janë me një precizion shumë të lartë. Pra nuk kemi ato dëmtimet e mëdha fizike siç ishin në luftën e dytë botërore, por janë konflikte të lokalizuara. Nuk ka më luftë frontale si dikur. Lufta po shkon gjithnjë e më shumë drejt një teknologjie të lartë, një niveli të lartë edhe të përdorimit të ushtrisë. Tani do të pyes edhe për pozitën pozicionin e shqiptarëve ndaj Izraelit dhe dhe ndaj Iranit, por Çeku, mua më ka bërë përshtypje kjo, si ka mundësi Izraeli, izraelitët që kanë janë populli më i diskriminuar dhe ndaj të cilit është ushtruar gjenocidi më i madh të paktën në 200-300 vitet e fundit, ai armen ka një krahasim, po, po. përsëri nuk krahasohet se 6 milion të vrarë gjatë luftës së dytë botërore është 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 një shifër, domethënë ekstra ekzagjeruar. Ë arrit të bëjë gjenocid ndaj atyre fëmijëve dhe të bëjë kryevrasje në rripin e Gazës, këtë s'e kam kuptuar. Sigurisht që është e dënueshme. Dhuna ndaj civilëve është e dënueshme. Absolutisht askush nuk e pranon këtë gjë. Për sa i përket genocidit, përveç luftës së dytë botërore, harrohet të shtohet që një një persekucion të jashtëzakonshëm kanë patur edhe në nën regjimin e, e Stalinit, hebrenjtë. Pra ka patur një segregacion edhe gjatë periudhës së komunizmit. Pavarësisht se një pjesë e tyre, ju e dini se jeni historian, e keni studiuar, një pjesë e madhe e tyre ishin edhe anëtarë të strukturave drejtuese në Bashkimin Sovjetik, po një pjesë e madhe janë e kanë përjetuar persekucionin. Ë konfliktet kundër civilëve të pambrojtur janë të dënueshme dhe pse si ka mundësi pse arriti deri as, askush nuk askush nuk pajtohet. Mendoj se secili do të mbajë përgjegjësinë e tij për këto gjëra. Ne tani po flasim për një çështje që lidhet me një agresor shumë më të madh siç është Irani. Pra, kemi një konflikt me Iranin. Kurse pjesa e Hamas, i cili ka manipuluar në fakt, e ka keqpërdorur mbrojtjen popullore. Dhe unë unë mund të them që ajo çfarë ka ndodhur në Rripin e Gazës është edhe pasojë e një korrupsioni moral dhe politik të disa qeverive të Lindjes së Mesme, të cilat kanë përdorur Palestinën dhe çështjen palestineze për beneficione politike dhe asnjëherë nuk janë investuar për një paqe të vërtetë midis Izraelit dhe Izraelit dhe palestinezëve dhe nuk është se kanë investuar në Rripin e Gazës për një zhvillim. Arafati i mbetet, i mbetet Arafati bëri, bëri një përpjekje të vonuar, ju e dini shumë mirë me Yitzhak Rabin. Ai duhet ta kishte dhënë dhe me me paqen. Me Clinton uh, shkoi me vonesë, edhe ajo që u nënshkrua, nënshkrua me vonesë, edhe qe i paaftë për ta për ta zbatuar. Uh, Landi janë shumë faktorë ne uh, jo thjesht gjeografikisht, por se ai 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 Arafati ka qenë në Shqipëri, është stërvitur këtu. Për po, gjithë ata që nuk, nuk e dinë. Nuk është i vetmi. Se kush është tjetër? Po kemi patur edhe Mugabe në ca tjerë. Edhe Mugabe ka qenë. Po kanë qenë në shkolla e partisë edhe edhe Në shkollën e partisë Mugabe, Mugabe. Ka po qenë Abdi Baletën. Kush? Mund të pyesësh Abdi Baletën, ka qenë Abdi Baletën. Jo, për për Yasser Arafatin, do të thënë Për ata që na ndjekin, duhet të themi dy po. fjalë që ka qenë në Shqipëri, mund mund ta mund ta mund ta tregoj si si histori. Janë stërvitur. Janë stërvitur sepse atëherë Shqipëria ishte fanar ndriçues edhe në të gjitha këto organizatet. Ne, ne kemi strehuar terroristë? Shiko, edhe edhe këto grupet marksist-leniniste që janë FARC që është në po. Kolumbi, që janë po. organizata sot kriminale të lidhura me drogën e tjera, i kemi i kemi patur i kemi stërvitur dhe për këtë mund të flasin ekspertë i sigurimit sepse Po pse nuk kishte një deklaratë Çeku nga organizmat ndërkombëtar që Shqipëria strehon terroristë për shembull? Pse nuk ishte? E di pse, sepse ne dukeshim shumë të mëdhenj, po ishim shumë të vegjël. Ne ishim nën kontroll. Pak a shumë diheshin kush vinin e kush iknin. Nuk kishte ndonjë vlerë. Dhe është për të ardhur keq janë bërë gjithë ato shpenzime për asgjë. Hë, janë bërë shpenzime, hë? Po sigurisht që janë bërë shpenzime. Sa qëndroi Arafati këtu? Sepse vetëm për të sjellë një marksist-leninist nga Kolumbia ose nga ato vendet e Amerikës Latine, po, për të dhënë një intervistë në Radio Tirana, bëheshin shpenzime të mëdha. Po të hysh në arkivat e Ministrisë së Jashtme do të shikosh se sa lekë janë shpenzuar për të sjellë një marksist. Po Arafati sa ka qëndruar këtu? Nuk e di, po ka ardhur disa periudha. Ka ardhur disa herë, ë? Ka ardhur disa periudha, plus që ka patur edhe përfaqësues të vetët. Se këtu ka qenë dhe Che Guevara? Tani unë unë nuk nuk do të hyj këtu në një bast okay, okay. historik sepse nëse do ta kishim bërë si temë këtë, do të kisha përgatitur edhe shumë gjëra. Do kemi rast, jo, jo do do të ftoj përsëri, po rrim rrim përsëri te te Lindja e Mesme, te konflikti midis Izraelit, se ato nuk janë dhe dhe shtete kufitare dhe kjo është e habitshme, precizioni është kështu, atje ku Ku tani të gjithë aty janë kundër Izraelit. Të flasim realisht, janë shumë dekada që është bërë kjo propagandë. Dhe ne vetë, po? gjatë periudhës së komunizmit jemi edukuar për të për ta parë me shumë simpati organizatën për çlirimin e Palestinës dhe kemi pa me antipati dhe neveri Jo, qeverinë izraelite, të cilën e kemi parë si qeveri sioniste e kemi quajtur. Po, sioniste. Dhe e kemi parë si... Sionistët izraelitë. Sionistët izraelitë e kemi parë si agresor, dhe kjo është Landi ajo që ne për 50 vite po? kemi fshehur një fakt historik të mbrojtjes së hebrejve në Shqipëri. Dhe kjo kaloi si meritë tek jugosllavët, të cilën Tito e përdori për për beneficionet e veta dhe për një afrim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe po të po të vini re, domethënë në atë periudhë, në atë periudhë Tito përdori dy karta. Këtë kartë, sepse një pjesë e shqiptarëve mbrojtën hebrejtë edhe në Kosovë, edhe në Maqedoninë e Veriut, është fakt që shumë shqiptarë në Maqedoninë e Veriut janë bërë strehë për hebrejtë, ka libra, ka botime, dhe e dyta, përdori dhe kartën islamike, pra, duke përdorur shqiptarët e Kosovës, të Maqedonisë së Veriut, por edhe të Bosnjës, boshnjakët, Tito vendosi marrëdhënie me gjithë Lindjen e Mesme dhe bëri atë që E shfrytëzoi. E shfrytëzoi si kryetari i i i grupit të paangazhuarve. Pra. Tani, ne që kemi mbrojtur hebrejtë dhe ne që tani e kuptojmë që çfarë gomarlliku kemi bërë në ato 50 vite, Tani, si ka mundësi që kur shikoj në një rrjete sociale çeku ë janë kundër izraelitëve? Është e vërtetë, Landi, ë varet se si e lexon një konflikt. Ka qytetarë që e lexojnë në rrafshin religjioz, në rrafshin fetar. Dhe ju duket si një përplasje midis hebrejve dhe myslimanëve. Disa të tjerë e shohin si një përplasje të shteteve, disa të tjerë e shohin si përplasje mes një shteti që shtyp të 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 pambrojturit. Varet se nga cili këndvështrim edhe mos harrojmë edhe një gjë. Ajo që quhet lufta hibride kibernetike edhe mediatike që që vjen nga nga influencat e huaja, po? në fund të fundit ato e bëjnë të veten nëpërmjet postimeve që bëjnë dhe të gjitha manipulimeve që bëhen. Realisht do doja që qeveria shqiptare, institucionet shqiptare, që janë më të informuar se sa ne, të mbajnë qëndrimet e tyre, edhe edhe klasa politike, edhe politikanët duhet të mbajnë qëndrimet e tyre, nuk duhet të ne duhet t'i themi ato që mendojmë. Si si kemi qenë deri tani? Ti si diplomat si e vlerëson këtë? Në përgjithësi kemi një lloj konformizmi, dhe Se nuk jemi të qartë? Nuk jemi, nuk jemi të drejtpërdrejtë. Për shembull, nuk shoh politikanë që marrin riskun për të thënë të vërtetën që mendojnë. Pra, në tryeza private flasin ndryshe, në tryeza publike, në mediatike flasin ndryshe. Pra, flasin atë që duan të dëgjojnë të tjerët, ndoshta që janë më të fuqishëm ose që ne kemi marrëdhënie me ta, por në anën tjetër pastaj flasin kështu. Ne duhet të kemi një qëndrim të qartë, edhe ajo që thashë në fillim, Ne duhet të përgatitemi për gjitha këto sfida, sepse në fund të fundit duhet të kemi një përgjigje për çdo pyetje. Pra, kjo që këto pyetje që m'i bën mua, i bën edhe edhe kryeministrit të Shqipërisë, presidentit të Shqipërisë, edhe drejtuesve të tjerë institucioneve shtetërore, por edhe partive politike dhe opozitës. Pra, të gjithë duhet të kemi një qëndrim. Ore, çfarë mendojmë ne për këtë që ndodh? Pra duhet të nuk kemi qëndrime zyrtare, të themi, të qarta, të drejtpërdrejta. Plus më vjen keq jam edhe unë jam pjesë e, e grupit të, të instituteve të pavarura, por nuk jemi aq ë proaktiv për të për të mbledhur dhe për të debatuar mes nesh edhe për të jeni në atë të Këshillin e Ambasadorëve. Jemi, po heshtim, në një farë mënyre nuk e edhe ju, edhe ju, edhe ju po, që keni po, që keni bërë si ministria e jashtme numër 2. E është kompleksi, është kompleksi, është kostumi që të mban ende, duket ah. sikur e ke atë. Madje ishim në një takim para disa vitesh me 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 ambasador, me një president edhe me një president në Shqipëri dhe po, Këshilli i Ambasadorëve. Po, dhe disa kolegë të mi po e shikonin atë sikur ai do të jepte atë mandatin dekretin, dekretin për, për ambasador. Dhe ju thash Koleg, thash, ne kemi dalë në pension, nuk do presidenti ka nevojë që ne të japim mendime të qarta këtu dhe të pakompleksuar, ta ndihmojmë me ato që mendojmë ne. Dhe, dhe shpeshherë ne Landi nuk nuk shkëputemi dot nga nga kompleksi. Vim te ajo që quhet konflikt, por që zoti Trump e tha që unë e shmanga midis Kosovës dhe Serbisë. Ke qenë ambasador në Prishtinë. Në çfarë momenti është Kosova sot? Se kur thonë Kosova është një hap përpara Shqipërisë në drejtim të zgjedhjeve, mua vjen për të qeshur. Jo, mos qesh, do të themi të vërtetën që është për kur, kur voton populli, po? janë model. Kur i merr në dorë pastaj institucionet për ta menaxhuar atë votën, e bëjnë katastrofë, më keq se ne. Kështu që në një farë mënyre jo jo për jo për jo për pjesë kështu, jo xhelozie, se kjo ja, nuk, nuk ja vlen për xhelozi po. Ne kemi pas 32 mos gaboj, jo 32 seanca? 32. Po kush po i numëron thuaj? Çfarë vlere ka? Tani ja ja 42. Ja 52. Edhe 132. Shiko, është krijuar precedenti po? që mund të shkohet edhe në 332. Ah. Sepse si tha ai, 33 trekungull tha nuk i mbaj, 33 tha, 333 mund të mbash. Tani të gjithë po lexojnë zgjedhjet lokale. Domethënë gara është për pushtetin lokal. Ë Vetëvendosja kërkon të rimarri disa bashki, Lidhja Demokratike kërkon të mbajë ato që ka, PDK-ja po ashtu, pra në një farë mënyre interesi personal. Interesi është për zgjedhjet lokale dhe është është për të ardhur keq kur shikon se në çfarë sfidash është Kosova. Po pra, po, kjo është. Dhe nuk mblidhen për të diskutuar për të thënë, dëgjo, do ta lëmë një herë punën e pushtetit anash. Sepse Kosova dhe politikanët e Kosovës kanë treguar që dinë edhe të bashkohen, të kenë edhe seriozitet. Pse nuk e bëjnë këtë gjë? Shiko, Më vjen keq po zoti Kurti që ka pushtetin më të madh dhe është një politikan i ditur, nuk është një njeri i paditur, është është intelektual i formuar. Për fat të keq ende nuk është shkëputur nga disa komplekse lidhur me rëndësinë e pushtetit. Pra nuk tejkalojnë veten për të pa shtetin, po shohin ende pushtetin. Pra nuk ka njerëz që bëjnë një hap mbrapa për hir për hir për hir të kombit. Shiko, më gjej një politikan që për hir të interesave kombëtare ose për interesave të partisë vet a ku di unë, thotë unë do të tërhiqem, sepse në fund të fundit Shqipëria ose Kosova nuk mbahet vetëm prej meje. Po, është tërhequr, sigurisht që është tërhequr. Po, dhe tha, jo, thënie lapidar. Ne japim pushtet tha për të bërë shtet. Pikërisht. Po kjo duhet. Ky duhet të ishte modeli që duhet të udhëhiqte këtu dhe atje. E, po... e në Kosovë, shiko tani, shi ça ndodh. Çfarë rrezikojmë tani për Kosovën? Nuk është se rrezikojnë një gjë të madhe, po çfarë mund të fitonte Kosova nga konflikti? Askush nuk e shtron këtë pyetje, se a mund të fitonte Kosova nga konflikti? Po sigurisht që po. Çfarë? Sepse do shkojë në bisedime Trump dhe Putin, ose po bëjnë bisedime për çështjen e Ukrainës? I kërkon ai Krimenë? Juve ju kujtohet që Putin thoshte, më njihni Krimenë, unë do njoh Kosovën. Askush nuk e përdor këtë për t'ia për t'ia hedhë këtë patate në tryezë, për t'i thënë pre, dikush Mund të ndodhë kjo Çeku? Për t'i thënë presidentit Trump që urdhëro mund t'ia thuash këtë që vetë ka. Mund të ndodhë kjo? Po duhet të luftonim, ne duhet të luftojmë në të gjitha frontet. Domethënë, në qoftë se qëndrohet te kjo devizë që tha Putin po. që më njih Krimenë që unë të njoh Kosovën, po, zgjidhej. Futuni nëpër arkiva e ka thënë vetë Putin. Pra, tani, mu më vjen keq që nuk ka njerëz që e mbajnë shënim këtë gjë dhe për, për ta përdorur për të mirën tonë. Ore, në fund të fundit, neve na vjen keq për çfarë ndodh në në Ukrainë apo çfarë ka ndodhur në Krime apo çfarë po ndodh në Lindjen e Mesme kështu me radhë. Por, kryefjala jonë është interesi ynë kombëtar, është Kosova. Çfarë po bëjmë ne për këtë gjë? Se ne bëjmë sikur kemi akoma atë mentalitetin bolshevik gati që dukemi si kujdestarë të botës. Ne nuk jemi kujdestarë të botës. Ne nëse arrijmë të kujdesemi për këto punë tona, do të ishim shumë të mirë, sepse janë edhe shumë shtete më të fuqishme se ne, që po e lexojnë me shumë vëmendje këtë zhvendosje të aksit të të paqes, të stabilitetit apo të të gjeostrategjisë. Po e shikojnë me shumë vëmendje, duan të dinë ku jemi. Vetëm ne themi, jo mos ka asnjë problem, ne jemi të parët, se kështu kemi qenë gjithmonë. Ne edhe pastaj në fund fare i kemi hypur një vagoni të fundit çfarëdo qoftë. Nuk duhet të jetë kështu, sepse sot të rinjtë edhe gjithë brezat janë më të informuar, janë më pak të kompleksuar nga e kaluara, nga varfëria, nga të themi nga diktaturat e kështu me radhë. Pra ne duhet të jemi të të hapur për të biseduar edhe me miqtë. Pyetje e drejtpërdrejtë, Philip Reeker, nga diplomatët më të shquar amerikan, besoj ju keni dhe po. jo thjesht njohje, po besoj e kam mik. E ke mik? Po. Ai në po na lën baltë, ai tha, s'ka më interesa jo. si dikur Amerika në Ballkan. Shiko, uh, Philip Reeker.